Preferuar kalendarit shëndetësor për së cilën ditë të shënuar botërore të shëndetit në me ka një diapazon të gjerë duke filluar nga vizita mjekësore që ra pa modifikushëm, si që është mosha, gjinia, raca apo genetika, ne dhe trajtimit të hipertensionit në parandalimin e smundjeve. Praktikisht ballafaqohen me njëtën e përditshme që sigurisht ndikon shumë në paraqitje. Se ato raste të cilat nuk mund të parandalohen praktikisht përfundojnë në klinikë dhe patë. Kryes kryesore të mjekësisë familjare është duke u ofruar. Është kursyer xhepi i qytetarit ton ndikon për 7.673.000. Pra, të gjitha këto para mund të orientohen në mirëqenjen e qytetarit ton, për shembull në parandalimin e kësaj smundje, se pa marrë parasysh sa punoj, pa marrë parasysh ne si klinicist, shumë më tepër fitohet, shumë më tepër arrijet për qytetarët tonë nëse bëhet parandalimi i smundjes zemrës. Dhe unë mund vetëm me përgëzu Institutin Kombëtar për një fletushkë të tillë, e cila me të vërtetë jep informacione të shumta qytetarit tonë si të rrojë zemrën. 29 shtatori është dita botërore e zemrës, ditë e cila në shumë vende të botës sot kalon duke mësuar dhe duke biseduar lidhur me smundjet kardiovaskulare. Çdo vit organizata botërore e shëndetësisë në bashkëpunim me Federatën Botërore të Zemrës organizojnë ditën botërore të zemrës. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, me Klinikën e Kardiologjisë dhe Qendrën Kryesore të Mjekësisë Familjare në Prishtinë, sot po shënojmë ditën botërore të zemrës në gjitha qendrat rajonale të Kosovës: Prishtinë, Pej, Gjakov, Prizren, Ferizaj, Gjilanta e Mitrovicë. Motoja e ditës botërore të zemrës për këtë vit është një premtim për zemrën time, për zemrën tënde, për të gjitha zemrat tona. Në mënyrë që të kuptohet se çka duhet ndërmarrë për të redukuar faktorët e rrezikut. Pra arsyeja shënimit të kësaj dite në tërë botën dhe në Kosovë është thirrje për aksion për të gjithë ata, cilët në kontributin e tyre do të përkrahin masat e parandalimit të smundjeve kardiovaskulare në Kosovë dhe në botë. Sot në botë smundjet kardiovaskulare praktikisht shkaktojnë çdo vit 17 milion vdekje dhe në den vitin 2030 është parashikuar që të vdesin nga smundjet kardiovaskulare rreth 23 milion njerëz. Këto smundje shkaktohen përgjithsi nga një grup i sër faktorësh, duke filluar nga ato karakteristika sociale-mjekësore, nga presioni i lartë i gjakut, nga kolesteroli i lartë, nga obeziteti, diabeti dhe faktorët e mënyrës së jetesës. Dita botërore e zemrës është një ditë e futur në kalendarin e ngjarjeve të rëndësishme të shëndetësisë kosovare, ku në çfarëdo forme pretendojmë që të potencojmë nevojën e marrjes së masave të duhura në mënyrë që zemra të mbrohet. Ne kudo sot duhet të transmetojmë të publiku për nevojën e një jetë të mirë, në mënyrë që edhe smundjet e zemrës të zvulohen. Kemë nevojë për një jetë pa duhan, për një jetë pa alkohol, për një jetë pa drogë, të ruhemi obezitetit, të kemi një ushqim të shëndetshëm, në mënyrë që gjitha këto ndikojnë që smundshmëria e zemrës të zvogëlohet. Këtë vit besoj që informacionit i keni të plota, që në Kosovë kanë fillu shumë shërbime të cilat nuk kanë ekzistu për para, sidomos në domenin e shërimit dhe diagnostifikimit të smundjeve të zemrës. Ne në këtë ditë të shënimit të ditës së zemrës mund të konkludojmë apo pa modesti të thëjmi që shumë shërbime sot janë funksionale në Kosovë, të cilet kanë ndiku në mirëqenën e qytetarve, në shërimin, në diagnostifikimin në ratë parë, më të shpejt të smundjet të zemrës, po dhe në shërimin e tyre. Do thotë, ne kemi shënu 1000 raste të stendeve të vendosura në institucionet tona publike, gjithashtu kam 150 intervenime kirurgjike në zemrë, kështu që këto shërbime janë falë angazhimit maksimal të institucionet shëndetësore, po dhe punëtore shëndetësore, të cilat po janë maksimalisht angazhuar në shërimin e smundjeve të zemrës.